Dita e ujit të bekuar është kremtuar edhe këtë vit në Vlorë, në përmjet ceremonisë tradicionale, hedhjen e kryshit në det. Për të dytin vit resht, kryshi në Vlorë e kapi i riu Kristi Komini, 19 vjeç, i cili konkuroi përballë David Miço, 18 vjeç, dy konkurrentë të rinj. Gjithashtu mesazhin e urimit e jep për këtë fest, edhe atë Konstantin Prifti, prifti i kishës ortodokse në Vlorë. Është hera e dytë që e kap kryshin dhe është vërtet një eksperiencë shumë e bukur. Ndihem shumë i lumtur dhe si besimtar jam shumë kënaqur që e kapa kryshin sot në këtë ditë të bekuar. Do doja t'i uroja të gjithë shqiptarëve dhe besimtarëve ortodoks gëzuar ditën e të bekuar dhe sa më festa të gëzuara për të gjithë. Sot është një ditë e shenjtë dhe e madhe për të krishterët ortodoks, dita e pagëzimit të Zotit ton Jesu Krisht. Megjithse ishte pa mëkate, ai u pagëzua për mëkatet tona. Sot quhet dita e dritave, sepse Krishti solli dritën në botë. Me ardhin e Krishtit ndryshuan shumë gjëra. Krishti solli paqen, solli dashurinë, hoqi skllavërinë. Gruan e lartësoi të barabart me burrin. Solli lumturinë në familje dhe mësimet e tij vazhdojnë edhe në ditët e sotshme të gjithë t'i zbatojnë me përpikmëri. Shumë nevojë kemi. Dhe me pagëzimin e Krishtit nga Shën Johani zbriti shpirti i shenjtë në formën pëllumi u hapën qejtë. Dhe një zeu u dëgjua prej qellit. Ky është birim i dashurin, këtë dëgjojeni. Dhe vetë Krishti u pagëzua në lumin Jordan dhe neve në këtë ditë të shenjtë, të shfaqjes së shëntrinisë, të Atit, të Birit, të Shpirtit të Shenjtë, të gjithë krishterët pagëzohen me ujë dhe me Shpirt të Shenjtë. Shën Johan pagëzori predikonte, pendohuni dhe pagëzohuni. Sepse unë do të pagëzoj me ujë, por ai që vjen pas meje do të pagëzoj me ujë dhe me shpirt të shenjtë. Dhe gjithë krishterët sot kujtojnë këtë ditë të shenjtë të pagëzimit të tyre dhe nga kjo ditë jeta për të gjithë ata që pagëzojnë ndryshon. Fillon një jetë e re me Zotin dhe unë uroj të gjithë besimtarve ortodoksë dhe gjithë besimet e tjera gëzuar për shumë vjet dita e ujit bekuar, Zoti t'i bekojë të gjithë shqiptarët, të jetë një vit i bekuar dhe i mbar me paqe, me dashuri, me harmoni dhe me shëndet. Faleminderit.